Tragedi duke pasë parasysh që natyrisht kanë humbur jetën dy njerëz dhe imagjinoni të merrin që ka përjetuar fëmia i Altin Rexhës në ato momente që është goditur me thikë dhe është sulmuar dhe ka parë vdekjen e tjatit me sy. Një tjetër moment shumë i rënd padyshim. Zoti Tushi, si keni një koment, domethënë duket edhe absurde edhe pyetja të thuash a keni një koment për këtë ngjarje, po kaq absurde duket edhe arsyeja e gjithë këtij konflikti që përfundon me marrjen e dy jetëve. Shikoni, unë besoj që rasti që ndodhi në Kavaj ngushëllime për familjet për humbjen e dy të dashurve të tyre, njerëzve të tyre. Rasti që ka ndodhur në Kavaj është një vazhdim i asaj situate të banalizimit të krimit në shoqërinë shqiptare. Dhe siç e shikoni, po të bëjmë një diagnostikim të shkaqeve, që pse po e vrasim njëri tjetrin në këtë shoqëri, gati-gati do të duket sikur jemi të çmendur dhe po jetojmë në një spital psikiatrik ku njerëzit nuk kontrollojnë dot më instiktet. Kjo ka disa arsye. Po të kthehemi te rasti i Kavajës. E para, mua më shqetëson shumë kjo sepse ka pas disa krime që vijnë nga kjo megalomania e qytetarit autokton. Dhe do ta theksoj pak të gjë. E keni vënë edhe në Tiranë, e vëmë edhe në Vlorë dhe në Korçë dhe në Shkodër dhe kudo. Pra, keni parasysh që ne po jetojmë në një shoqëri që ka filluar të diversifikohet, nga pikpamja demografike qytetet janë përzier, pra në Tiranë kanë ardhur dhe nga Vlora, siç ka ardhur unë, dhe nga Kuksi, dhe nga Tropoja, dhe nga Saranda e tjerë e tjerë. Dhe her pas herë ndihet kjo tendenca e megalomanisë të autoktonit, të qytetarit autokton, i cili kërkon të bëjë sfidë ndaj qytetarit të ardhur, duke i treguar atij vendin, duke i treguar që ai nuk është qytetar që mund të absorbohet, që ai është i tepërt. Madje që kërkon t'i vëjë disa kufi si që është rasti që duhet vishë në këtë lokal apo duhet vishë në atë lokal. Pse, zoti Tushi, çfarë i prishte punë se ishte nga Kuksi, nga Tropoja, nga Vlora, të më çfarë të prish punë në jetën tënde të përditshme? Pse? Ajo nuk i prish asnjë lloj pune me përjashtim të mentalitetit, me përjashtim të një deformimi kulturor që ka njeriu, po imagjinoni një deformim kulturor që kthehet në akt kriminal. Domethënë kjo megalomania e autoktonit në shoqërinë shqiptare është një sëmundje, është një patologji që vërtet duhet korrigjuar. Duhet korrigjuar, e kemi problem në gjithë Shqipërinë këtë. E kemi kudo në gjitha qytetet. Pra i shikojmë me difidencë ata që kanë ardhur nga fshati, me mosbesim. I shikojmë me difidencë ata që kanë ardhur me shpërfillje, domethënë, apo ata që kanë ardhur nga. Kjo është arsyeja e parë. E dyta, për mendimin tim, më duket që ka një problem fillimi i kësaj, mua më shqetësoj shumë. Pra ka filluar nga momenti kur e ka thënë pse më shikon? Pse më shikon? Dhe po ju them që ne kemi me 10 raste krimesh në shoqërinë shqiptare që fillojnë kanë indicie pikërisht me këtë psikopati që pse më shet.